Qysh po nihesh Rafet, po bohesh me shpi? A ke prit? Jo. Kena me ta maru një shpi të re. Ani. Ani? Po. Për hajr. Ju shpërbleft. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit. Jemi në fshatin Dobrosin, komuna e Bujanofcit. Kemi qenë këtu muaj më parë tek një familje, ndërsa sot kemi ardhur me dhënë një lajm për ta. E po shkojmë, po i gëzojmë. Hajde. Zarfi i mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Si je i mirë? Qa ban? Si kalove? Ej bre! Qa po bane? Qysh po kalon? Mirë, mirë. Me shëndet mirë? Mirë, me shëndet më mirë, shoqja u bë operacion. Po, a, pe çkafit? Pi, pi gorëve. Hajde s'ka rritë, hajde poshtë të zemër. Qa je bo operacion, qa ki? Pi gorëve. Pi gorëve, Zoti të shëroftë. A ju ka ndihmu dikush prej kur na konë? Jo, jo, dikush. Jo. Kështu njëri që na ka pru harç, edhe një dy vetë ka pak pare, mhm. kanë pru. Po, qysh e kalu dimnin? Mirë, mirë. Me idare, apo keni ajo? Pe, peshtim që së ka. Peshtim, ja. Të punu që së ka pak. Mm -hmm. Së mos me nejtë bëtë javë. Po, qa po punon? Që së kushtirë në almala. Dita ditës, kush ta firën, se kështu punë të rregull jo. Mm. Kush ta firën. Zotin, mos qysh e ki emnin rrush? Qysh e ka? Adhurim. Adhurim, mashallah. Mm, sa vjet e ki ose? Nëntë i ka po. Nëntë, mashallah, mashallah. Ke 4 vjet. Rafet, a mundesh me çelë qëto? Ki një letër që ato që mundesh me na lexu. Hajde, lexoje. Lexo, lexo me zo. Me zo, me zo. Të dashur mërgimtar. Mhm. E, prej saj Tre, dua të njoftoj dhe familjen tënde se ju bani me bani me shtëpi të re. Zoti ju shpërbleftë. Na kena ardhë me jau nis shpinë e re, me emër të Zotit, po bani me shpi. Faleminderit. Zoti ju shpërbleftë ju. Inshallah veç e gëzoni. Edhe ata që kanë konë në rrugë, edhe zoti. Qysh po nihesh Rafet, po bohesh me shpi? A ke prit? Jo. Inshallah sa ma shpejt, kena me ju rahatu edhe juve. Në një vend, qysh e meritoni me jetu. Mirë dhe ndershëm. Faleminderit Zoti. Për hajr. Ju shpërbleft. Zoti t'rujt. Mirë edhe juve. Ja. Zoj, për hajr edhe ty. Bukurosh? Mm, kena me ta maru një shpi të re. Ani. Ani? Po. e inshallah shpejt kena me nis edhe me begenis. Dashur njerëz të mirë, Unë ju falënderoj që vazhdoni me i gëzu këta njerëz, e dhamë lajmin për shpinë e re për këtë familje, janë katër anëtarë, jetojnë në këtë shtëpi ku po shihet janë në katin e tretë, mirëpo për ma shumë e ftoj Edonisin me ju tregu se qysh jetojnë, e mandej shumë shpejt inshallah kena me ardhë edhe me i vendos në shpinë e re, e na ju përshëndesim e Zoti ju shpërbleftë. A po mundi me dalë me jetu ajo? Po, pa qare, mujtëm, së mujtëm që shumë po do të me dalë. Ma shumë unë jam nxorë, ma shumë për një shpi. Për një shpi, se... Se me një sobë që kejt. Me një sobë që tu me hangër, se me fletë. Që entë, entë, mas pari s'kom ku me palu, kejt do të me lanë dikun me një skej. Mhm. Se veç qëtë sobë e kam, s'kom qira. Po. Sa ta... Atë voglin pak kam të smut, mm ajo më ka nejtë në Beograd një muj dit, ka, ka pas problem për frymëmarrjes edhe për zemrës, po. qëtë pjesë ka pas... Si të rinë... Këtë pa lëvizje ka pas. E rrokë më nërkur. Ai si të rinë... Që në spital të mjeke e pota, e lashtë të dajtë e vetë, mu lik ma shumë. Qështë një javë ditë do na mi ba në Mu lik ma shumë, me shka me shumë. Ma ka kthy shporeti timin, edhe me një rënë ka zonë gjoks. Ku po flani jo? Qëto, qëto flani, qëto rrini, qëto pimi. Po ba, kejt qëto. Qëto. Të me dy fëmija, na qëto. Po, më sa fesha të vinë që do vëtë gjyshe, gjyshe që të ketë trosh me një sobë. Po. Ftoftë, po bëhet të ftoftë. Po që sho, dimrit më këtu po bëhet ftohtë, se kjo ke llampari është natë. Mm. Dimrit bëhet ftohtë, a verës s'e rren. Verës pizheki s'e rren. Qato për përgatit, qatë shporet, Qatë- qatë shporet. ato keni krejt. Qatë shperet, që të frigider, Frigider, Po. që televizor e kam. që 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 du, që shumë Qëtu. që. Zoti një mufti inshallah. A më në stomën a qenë rafet? Ha i vogli s'gëzon më nejt, as në tem, as në... Po ka tim i Janë shporetit. prej mërgimtarëve, kanë qua ata. Faleminderit. Zoti e botë. Amen. Ka Edhe me hangër timi me i pije kemi shporetit. S'gëzon më nejt, nërë në dotër s'gëzon më nejt. Po. Kështu me nejt i mbyllur çdo ditën, nuk gëzon, ai do të me pas, për shembull Hapësirë. i cop pastër, mos me pas as erë, as tem, as si që që kur gjo.